Rikthehen grabitjet e maskave në Shkodër, një banesë u grabit gjatë orëve të para të mëngjesit të kësaj të enjte nga persona ende të pa identifikuar. Katër persona të armatosur kanë grabitur një shumë parash në një banesë në fshatin Dobraç të Shkodrës. Policia thot se ngjarja ka ndodhur rreth orës 7:15 në banesën e qytetarit me iniciale AS. Sipas deklarimeve të familjarëve në polici, autorët kanë qenë të maskuar dhe në nënkërcënimin e armës kanë marrë 5000 euro. Me pas autorët janë larguar nga vendi i ngjarjes me një makinë Alfa Romeo. Nga grabitja fatmirësisht nuk ka patur persona të lënduar. Ndërkohë policia ka ngritur pikat e shumta kontrolli dhe po punohet për identifikimin dhe kapjen e autorëve. Në vend ngjarje ndodhet grupi hetimor, i cili po kryen veprimet në bashkëpunim me prokurorinë. Mësohet se autorët kanë hyrë në banesë pa bërë zhurmë dhe i kanë kërkuar të zotit të shtëpisë se ku i kishte fshehur paratë. Forcat e shumta policie po krehin zonën ndërkohë që janë shoqëruar disa persona që mendohet se kanë dieni për ngjarjen. Pas marrjes në pyetje, ata janë lënë të lirë. Gjithashtu janë ngritur pika kontrolli në akset kryesore rurale e nacionale.